Anoreksia ose mungesa e theksuar e oreksit është kthyer në një epidemi të vërtet sidomos në dekadat e fundit. Shregullimet e të ngrënit janë ndërshkaqet kryesore të vdekjeve në moshat e reja dhe janë një nga sëmundjet kronike më të përhapura dhe problematike në adoleshencë. Grupmosha më e prekur me këtë çrregullim është ajo e adoleshencës, kryesisht nga 13 deri në 18 vjeç. Pothuajse në 90% të rasteve është seksi femër që preket nga anoreksia. Faktorët psikologjik të cilët ndikojnë në rritjen e mundësisë që një person të vuajë nga anoreksia përfshin vlerësim të ulët për vetveten dhe deformim të imazhit të trupit ekzistues. Megjithatë, një nga shkaqet kryesore që mund të shtyjë një person drejt anoreksisë lidhet edhe me arsyet gjenetike, pra me trashëgimin. Personat që kanë në familjen e tyre apo të afërm që vuajnë nga anoreksia janë më të predispozuar që të bëhen edhe vetë të tillë. Deri tani, mendohej se anoreksia ishte një sëmundje që prekte vetëm adoleshentët, të cilët donin të ishin sa më pranë për masave të modeleve të pasarelave. Por së fundi, shohim se prej adopsimit ekstrem po bien gjithnjë më shumë edhe femra mbi të 30-tat, të fiksuara pas manis për të patur linja perfekte trupore. Ekspertët e sëmundjeve që lidhen me çrregullimet ushqimore janë duke trajtuar raste femrash mbi të 30-tat që kanë shenja të rënda të anoreksisë dhe bulimisë. Nuk bëhet më fjalë për vajza në të 16-tat që duan të duken si modele, por për gratë të rritura dhe drejt pjekurisë, një pjesë të cilave janë edhe nëna me fëmijë. Kjo është një risi, sipas mjekëve, që sigurisht ka shpjegimet e saj dhe që po merr për masat e një epidemie, të paktën në vendet e perëndimit. Në pjesën më të madhe të rasteve, çrregullimet e ushqimit te gratë kanë lidhje me presionin që ushtrohet ndaj tyre nga partneri apo shoqëria për të qenë gjatë gjithë kohës në formë të mirë fizike dhe në një moshë kur nuk është e mundur që të ruash linjat perfekte të rinisë. Dhe mbretreshat e kësaj kulture vrastare janë si gjithmonë modelet e mbrapshta që reklamohen me shumicë në media, kryesisht nga bota e spektaklit, të tilla si Madonna apo Sharon Stone, të cilat shndrohen në modele për të ndjekur, dhe në pamundësi për një gjë të tillë, femrat depresionohen dhe ndihen keq. Pyetja që shtrohet me forcë është: si mund ta parandalojmë anoreksinë? Si mund të ndihmojmë një vajzë apo grua anoreksike? Së pari, duhet ndërgjegjësuar ajo vetë për problemin që ka. Së dyti, duhet promovuar vetvlerësimi i tyre. Së treti, duhet nxitur autonomia dhe të qenit kritik. Së katërti, duhet qëndruar larg nga mesazhet dhe bombardimet mediatike dhe së fundmi, duhen forcuar marrëdhëniet prind-fëmijë brenda familjes.